Avokatët në mbar vendin po zhvillojnë grev kundër hartës gjyqësore duke bojkotuar seancat gjyqësore pa afat, ndërsa masat e sigurisë për 10 ditë. Ne jemi profesionet të lira dhe nuk na merr njerëj me zorë për të vajtur në gjyqje. Sepse pas mori pjesë avokati, ata të burgosur do të dalin. Do të ndjen forcën e avokatit, sepse kanë lobuar për ligjin për notarin. Ne jemi kolaps, unë nuk e kuptoj se si Këshilli i lartë gjyqësor apo edhe qeveria, ministri i drejtësisë merren me hartën e gjyqësore kur më emergjendja për momentin që ne jemi është plotësimi i vendeve vakante me prokurorë dhe gjyqtar të shkarkuar nga vettingu. Çdo avokat i cili do thyej këtë vendim, pasi kemi të bëjmë një vendim të Këshillit përgjithshëm, që është organi më i lartë vendimmarrës i dhomës shqiptare të avokatisë, do kalojnë në komisionin e disiplinës për ndjekje disiplinore. Bojkotin e kanë thyer avokatët e Tiranës dhe Shkodrës, të cilët kanë marrë pjesë në seancat për masat e sigurisë. Në Tiranë janë dhënë 5 masa sigurie për të arrestuarit. Afro 1000 është numri i seancave të shtyra ditën e sotme me shtyrje penale, civile dhe administrative në gjyqësorin në shkallë vendi, ndërsa më e prekur është prokuroria e posaçme kundër krimit e korrupsionit dhe gjykata e posaçme, në të cilën nuk është zhvilluar asnjë proces për shkak se ligji detyron me patjetër praninë e avokatit. E teksa dhoma kombëtare avokatisë një ditë më parë, Këshilli Drejtuesi i saj ka vendosur një masë 10 ditore bojkot për masat e sigurisë dhe gjithashtu bojkot pa afat për seancat penale, civile dhe administrative, me sa duket dhe brenda avokatëve jo të gjithë mendojnë njësoj. Prej tyre të paktën deri në këto momente në shkallë vendi janë zhvilluar 10 masa sigurie me praninë e avokatit. Kryeni dhomës avokatisë Shkodër kërcënon kolegun me heqje licence. Ajo nuk ka dënjuar fatkesisht që të dëgjoj fjallin e kolegëve të saj, dhe për këtë arsye dhomë avokatisë Shkodër në bashkëpunim edhe me Komitetin e Disiplinës dhe dhomën kombëtare të Shqipërisë, pra dhomën avokatisë Shqipërisë, do të fillojë një procedurë disiplinore ndaj kësaj avokatje për të pezulluar apo për të hequr licencë. Sipas ligjit, një arrestuar nuk mund të qëndrojë më shumë se 72 orë në paraburgim pa u njohur në gjykatë me masën e sigurisë. Deri më sot asnjë arrestuar nuk ka përfituar lirinë për shkak të mungesës së avokatëve në seanca. Burime nga prokuroria e Korçës thanë se do të ndiqen penalisht për shpërdorim detyre. Avokatët që nuk do të paraqiten në 5 masat e sigurisë që janë planifikuar 72 orët e ardhshme. Bojkoti ka sjellë probleme për qytetarët në Vlorë, siç është ky moshuar që sorollatet prej 2 javësh për çështjen e pensionit. Jo, tha nuk bëhet. No, ashtu prap. Tani vesh belaja se tani do edhe dëshmitar do i marrësh nga zona tjera. Po, për një pension që në të kohë edhe ato dëshmitar të erdhën, ato po një do vazhdoj akoma. Ndërsa pas vendimit të një dite më parë për bojkot pa afat të seancave dhe 10 ditë të masave të sigurisë nga Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Ministria e Drejtësisë ende nuk ka një reagim.